Sali Berisha ka filluar sërish të shohëndra me Amerikan, që pas damkës së 2021-shit Washingtoni u kthye në makth për të, pasi SBA e njollosi si personin më të korruptuar në vend. Berisha u mundua të pastronte imazhin, por pasi nuk ja doli dot, ju ha krye ambasadores, kur e pas se Dash e mbështeste jurikimin, u duk si kur u tërhoq. Pas zgjedhjeve sulmonte vetëm ambasadorin britanik. Mirë po që ditën që doli lajmi se Kim do të marrë një detyrë të lartë në Washington, Berisha dhe shkura e tij janë hedhur në sulm ndaj ambasadores. Kim është emëruar zëvendës ndihmës sekretaria kryesore për çështjet europiane. Ajo do të jetë në sektorin që ka të bëjë me sankcionimin e personave të zhytur në korrupsion. Si duket këtu fle lepuri, Kim ka në dorë fatin e Berishës dhe të atyre që i rin pas. Berisha është pallur non grata, por ndaj tij dhe familjes së tij nuk ka pasur sanksione ekonomike, por dy ditë më parë Kim ia dha sinjalin se SBA mund të hap letrat e pasurisë së Saliut. Në pozicionin tim të ri un do të kem përgjegjësi për gjithë Europën ku bën pjesë edhe Shqipëria. Për këtë un jam shumë e kënaqur, ndoshta jo të gjithë janë të kënaqur për këtë, por un jam, tha ajo në një konferencë shtypi për gazetarët. Pas kësaj deklarate Berisha dhe ata që ndjekin pas nuk kanë lënë moment pas sulmuar ambasadoren. Të mërkurën Berisha ju hakryer në mbledhje grupi, ndërsa sot bërit një të njëjtën gjë në një takim me gazetarët. Zgjatja e qëndrimit të saj ishte një akt, një hile e neveritshme që ajo me Olta Gjaçkën dhe Edi Ramën i bëri vendit të vet haptazi. Ajo për të zgjatur qëndrimin, për t'i bërë shërbimet e fundit në këto zgjedhje dhe kundër opozitës, i kërkoi Ramës dhe Gjaçkës që të thonë se po ikën. Shefat e saj pastaj thanë se nuk mund të na diktojnë se kur ikën e kur rri e të tjerë. Së dyti me qënë se ajo po ikën i thash në parlament mesazhin që kisha, por një gjë që mu kujtua në atë moment po ja them tani. Ftoi përsëri inspektorin e përgjithshëm të Departamentit të Shtetit, Kongresin e SBA-ve dhe FBI-n të hetojnë për pronat e saj në Shqipëri, sikundër theksoi se zëdhënësi i saj Edi Rama aludoi se unë kisha fjalën për jurikim polakun. Unë nuk ngatroj një polak me një amerikane, kur, tha Berisha. Në sulm janë hedhur dhe ata që i rinë pas. Dje ishte zëdhënësi i Berishës Alfred Lela, i cili sulmonte ambasadoren se përse kjo nuk e kishte ftuar Saliun në pritjen për pavarësinë e SBA-ve. Sot e ka sulmuar Gent Strazimiri edhe ky një mbështetës i Berishës. Pashtu disa gazetar fanatik Berishës janë hedhur në sulm. Por pse të gjithë kaq të shqetësuar? Shpjegimi është i thjeshtë. Berisha ka frikë nga detyra e re ambasadores. Familja e tij figuron me pasuri miliona euro dhe ai kurrë nuk ka dhënë llogari. Nëse SBA nis sanksione, telashe do të jenë të mëdha. E dyta është se mund ta psojnë dhe ata që i rinë pas. SBA ka taksative se ata që mbështesin non gratat nuk kanë punë me Washingtonin. Të gjithë duket se janë trembur dhe tani hakrehen ambasadores. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.